Dashur miq, përshëndetje. Nëse ju që po shikoni sot jeni student apo doni të mësoni diçka, keni diçka për të prezantuar, keni një fjalim për të mbajtur, keni çfarëdo lloj gjëje që ju duhet që ta mësoni, ta përvetësoni, ka një metodë të shkurtër. Natyrisht ka shumë studime dhe ka shumë metoda që na sugjerohen për të mësuar në kohë të shkurtër si të mësojmë gjëra sa më shumë. Unë kam gjetur një nga ato. Një fizikant I shquar me çmim Nobel, Richard Feynman, na sqaron neve, na jep neve një metodë me katër hapa se si të mësojmë më shpejt dhe si të mësojmë më mirë gjërat që duhet përvetësojmë në jetën tonë. Por përpara se të fillojmë me të, do t'ju tregoj një tjetër studim të një profesore të Universitetit Stanfordit, Candice Tale, e cila na tregon se si nuk duhet mësojmë, çfarë nuk duhet bëjmë gjatë procesit të përvetësimit, të mësimit të gjërave që neve duam të mësojmë në jetën tonë. Dëgjoni me kujdes. Do ju duket e çuditshme. Hapi parë është mos shno, mos të mbizo librin. Mos shno poshtë rreshtit apo sipër rreshtit apo ta zhgaravisësh atë, sepse thjesht humbet kohë dhe nuk do mësosh gjë nga ato. Në vend të kësaj, merr shënime. Merr shënime për gjërat që ti I shikon të rëndësishme dhe shnoj ato me fjalët që ti mendon se mund të mbash mend ato. Hapi dytë. Dije që është e vështirë. Dije që është vështirë dhe mos u dorëzo. Shumica nga neve në njëherë gjërat që I shikojmë të vështira, të rënda për t'i mësuar, I lëmë dhe fillojmë nga ato të lehta. Jo, mos fillo ashtu. Candice ne na thotë që të fillojmë me gjërat që janë të vështira dhe pastaj të vazhdojmë me ato të lehta. Hapi I tretë, mos I ngjesh gjërat në kohë. Shumë herë neve futemi në provim duke mësuar një ditë ose përpara ose dy ditë ose tre ditë para provimit. Në njëherë dhe ja dalim. Edhe unë personalisht ja kam dalë në jetën time në ditët e fundit, ndoshta kam arritur të marr edhe notë mirë. Por ama thuaj se s'mbaj mend asgjë nga ato gjëra që kam mësuar në 2-3 ditët e fundit. Prandaj për të mësuar sa më mirë, neve duhet të ndajmë gjërat në ditë, duhet të ndajmë me një plan të caktuar. Të mësojmë disa tani, disa pastaj dhe disa në një kohë tjetër të caktuar. Natyrisht atyre duhet të kthehemi prapë sepse edhe ato mund t'i harrojmë. Por ama këto janë gjërat që neve na ngelen në jetë. Natyrisht edhe qëllimi I jetës kush është që neve të mësojmë dhe të përvetësojmë dhe të perfeksionojmë veten tonë duke nxënë. Prandaj dhe procesi I mësuarit është I rëndësishëm. Hapi katërt është lejoni miqt që të sjellin feedback te juve. Lejoni që të kritikojnë. Ju I dini tashmë anët pozitive dhe anët e forta, pikat e forta që ju keni. Mësoni dhe të doptat. Ju duhet që ti rregulloni dhe ato, ti përmirësoni dhe ato. Dhe hapi pest, t'jeni këmbgulës. T'jeni këmbgulës se mund t'ja dini. Secili ka kapacitetin e mjaftueshëm për të mësuar dhe për të përvetësuar mësimet që ati I duhen. Mos dorëzoni dhe do t'ja dini. Le të kalojmë tani tek fizikanti që ju folëm përpara. Ai ka një çmim Nobel, por është një njerëz I gjithanshëm. Merret me muzikë, me poezi dhe me shumë fusha të ndryshme të jetës. Dhe e shijon jetën ashtu sikurse dëshiron ai ta shijojë. Dhe na jep katër porositë të caktuara. Dëgjoni porositë që thot ai. E para. Merrni tekstin që doni të mësoni, merrni temën që doni të mësoni dhe shënojeni atë dhe filloni të punoni. Dhe mbani shënim, shënoni gjërat që keni mësuar. Hapi dytë. Gjeni dikë të afërt dhe shpjegojeni mësimin, në këtë mënyrë do ta përvetësoni akoma më mirë. Dhe gjatë këtij shpjegimi ju do vini re që janë disa gjëra që nuk keni përvetësuar. Atëherë hapi tretë do t'i ktheheni edhe një herë këtyre gjërave. Do t'i ktheheni edhe një herë këtyre studimeve, atij libri që po lexoni apo atyre burimeve të ndryshme që ju jeni duke mësuar. Dhe hapi katërt është që juve këtë ta shënoni, ta shpjegoni me analogji. Me analogji, me shembuj konkret të thjeshtë. Dhe me fjalë tuaja, ti jetë sa më e thjeshtë. Mos harroni thënien e Einsteinit. Në qoftë se ti nuk di ta shpjegosh thjesht një diçka, do të thotë që nuk e ke mësuar atë. Prandaj, duke parë këto metoda, neve mund të arrijmë në përfundimin që të mësosh, duhet të bësh mësues.